Përshëndetje për të gjithë ju adhurues të filmave që po na ndiqni. Para disa javëve kemi biseduar për njërin nga industritë më të mëdha të filmit në botë, Marvel Cinematic Universe. Për këtë javë do të vazhdojmë me konkurrentin e tij, DC Extended Universe. DC Extended Universe është një ekskluzivitet mediatik amerikan dhe universi i përbashkët i përqendruar në një seri filmash dhe seriale televizive me superhero të prodhuar nga DC Films dhe shpërndar nga Warner Bros. Ai bazohet në personazhe që shfaqen në libra komik amerikan të botuar nga DC Comics. DC Extended Universe përfshin gjithashtu libra komik, filma të shkurtër, romane dhe videolojra. Ashtu si universi origjinal i DC në librat komik, DC Extended Universe u krijua duke kryqëzuar elementet e komplotit, cilësimet, castin dhe personazhet e përbashkëta. DC Extended Universe filloi pak më ashpër se Marvel Cinematic Universe, por fakti mbetet se ekziston një afat kohor i ngjarjeve që ndodhin përgjatë një serie filmash të DC Comics të publikuar gjatë 7 viteve të fundit. I pari që doli në kinema natyrisht ishte Man of Steel, një rifillim i ashpër i Supermanit i prodhuar nga Christopher Nolan, i drejtuar nga Zack Snyder, që synonte të fillonte një seri filmash të ndërlidhur. Ideja ishte të ndërtohej drejt një ngjarjeje me 2 pjesë të Justice League, e gjitha e kryesuar nga Snyder, por për shkak të një sër faktorësh, ky vizion i saktë nuk u realizua. Megjithatë, veçanërisht për një shtrirje prej 5 filmash apo më shumë, ekziston një renditje kronologjike e filmave të DC. Ngjarjet nga një film referohen dhe ndërtohen në të tjerë, duke krijuar disa kryqëzime emocionuese. Pra, nëse po pyesni se si ti shikoni filmat e DC me radhë, atëherë ndiqni historien. Kemi bashkuar një listë se si të shikoni të gjithë filmat e DC në rend kronologjik, të ndjekur nga mënyra renditjes së publikimit. Janë përfshirë vetëm filmat që janë pjesë e DC Extended Universe, që do të thotë vetëm filmat që janë bërë për të lidhur shprehimisht nga ngjarjet dhe personazhet. Pra, kjo do të thotë që filma Dark Knight Trilogy të aktorit Nolan, Batman të aktorit Tim Burton dhe Green Lantern i aktorit Ryan Reynolds nuk janë në këtë listë, sepse universi i atyre filmave nuk përputhet me universin e filmave të udhëhequr nga Snyder. Kjo është renditja atyre. Wonder Woman i vitit 1984, përveç një prologu të vendosur gjatë fëmijërisë së Diana Prince, vazhdimi i Wonder Woman zhvillohet kryesisht në vitin 1984. Sidoqoftë, vazhdimi i drejtuar nga Patty Jenkins kryesisht qëndron më vete. Man of Steel. Man of Steel i regjisorit Zack Snyder është filmi që filloi të gjitha dhe zhvillohet kryesisht në ditët e sotme, megjithse filmi hapet me një prolog që tregon shkatërimin e planetit vendas të Kal-El, Krypton dhe më pas shohim skena të Clark Kent si një fëmijë dhe adoleshent duke u rritur në Kansas para se të arrijmë në ditët e sotme ku ai është diku në të 20-tat e tij, pra rreth 20 vjet pas shkatërimit të Krypton. I will find him! They'd reject me. What do you think?
Batman vs Superman: Dawn of Justice. Nga pikpamja kohore, Batman vs Superman: Dawn of Justice ka një lloj gomë. Ka rikthim në fëmijërinë e Bruce Wayne në vitin 1981, kur prindërit e tij u vranë. Rikthime për të treguar fundin e njeriut të qelikut nga këmbvështrimi i Bruce Wayne, dhe ka rikthime në një tokë të shkretë që është pushtuar nga kriminali Darkseid. Por pjesa më e madhe e historisë së filmit zhvillohet rreth 18 muaj pas ngjarjeve të Man of Steel, me Batmanin e Ben Affleckut tani jashtëzakonisht të ngurtësuar dhe që ushqen inat kundër Supermanit. Suicide Squad. Pjesa më e madhe e Justice League zhvillohet rreth 2 vjet pas ngjarjes aleancë midis Amazonave, Atlanteanëve, njerëzve dhe perëndive Edhe pse jo kanon, epika 4 orëshe Zack Snyder's Justice League është një verzion më i plot, më bindës i prerjes teatrale të Justice League. Ai gjithashtu përshtatet në afatin kohor saktësisht të njëjtë. They said the age of heroes would never come again. Aquaman. Filmi i pavarur Aquaman Shumica e filmit të pavarur Shazam zhvillohet gjatë krishtlindjeve në vitin 2018, por filmi hapet me një rikthim në vitin 1974 për të zbuluar historinë e origjinës së keqbërësit të tij, Tadeo Sivana. You have bullet immunity! I'm bulletproof. Birds of Prey. Ky film Suicide Squad zhvillohet në një kohë të papërcaktuar pas ngjarjeve të filmit të parë të Suicide Squad dhe me sa duket pas ngjarjeve të Birds of Prey, por në të vërtetë filmi nuk shqetësohet plotësisht me ndërlidhjen e DC. Ajo që ne dimë është se Harley Quinn e ka rikthyer veten në burg dhe Amanda Waller është një kapele vjetër në zbatimin e këtyre misioneve Suicide Squad. We love the rain. It's like angels are splooching all over us. The Batman. Batman dhe këtu janë të gjithë filmat e DC Extended Universe sipas rendit kur u publikuan. Man of Steel në vitin 2013, Batman vs Superman: Dawn of Justice në vitin 2016, Suicide Squad në vitin 2016, Wonder Woman në vitin 2017, Justice League në vitin 2017, Aquaman në vitin 2018, Shazam në vitin 2019, Birds of Prey në vitin 2020, Wonder Woman i vitit 1984 në vitin 2020, Zack Snyder's Justice League në vitin 2021 dhe Suicide Squad në vitin 2021, The Batman në vitin 2022. Edhe këtë javë kino si gjithnjë ka sjell premier tjetër, e cila është ajo. Something that was real. Life. Can't coexist. We created an ecological disaster. Species. We not only rot,
herë miq, për 2 emisione prezantuam 2 nga studiot kinematografike më të mëdha të filmave për superheronj, Marvel dhe DC, kurse juve ju mbetet të zgjidhni se cilët filma do të ndiqni. Këtë emision e mbyllim këtu. Qëndroni me televizionin syri. Për më shumë video bëni subscribe kanalin tonë në YouTube. Nga unë Arbesa, mirupafshim dhe shihemi javën tjetër.